Pa 5 djetë ditësh në qytetin e Dibër, sot është konfirmuar rasti i ri me COVID-19. Këtë e kanë konfirmuar edhe vetë kryetari komunës së Dibër se kura nduka, ku thotë si në Dibër ka një rast të ri me koronavirus. A i thotë si të gjithë persona që hy në Dibër, prej tash, do t'ju matë të temperatura përshkak se friksohen nga një vale dytë e virusit në qytet. Jemi njoftuar jo zyrtarish se kemi një rast të ri me COVID-19. Bëjt fjalë për një grua që është operuar, ndërsa rethorës 10 në mbrëmi ka ardhur Në spitalin e Dibrës. Me një rështrejtuar me terapin adekuatë, është izoluar dhe dërguar në klinikën e anestezjologjis, ku është marrë strisho për COVID-19 dhe testimi ka rezultuar pozitiv, tha duka. Ky pacien ka pasur kontakt me familjarët dhe ka pasur vizita në shtëpi si dhe ka kontaktuar me personelin e spitalit mërëm. Dibra si pas kryetari duka tashma nuk është zone gjilbër, kurse persona që kam pasur kontakt do të dërgohën në izolim, duke përfshirë këtu edhe punojnë si në Dibër. Duka tha se policia tashme në hyrje të qytetit dhe në dalje do t'i matë temperaturat se cilit.